Përshëndetje. Jemi përsëri në lëndën e fizikës, do të flasim për parimin e Hygensit, për difraksionin, pasqyrimin dhe përthyerjen e valëve. Parimi Hygensit mbështetet në faktin që çfarë ndodh me valët mekanike kur ato hasin në rrugën e tyre pengesa ose çarje. Hygensi është bashkëkohës I Newtonit dhe tregoi që kur valët mekanike ndeshin në rrugën e tyre pengesa ose çarje, dhe këto pengesa ose çarje janë të krahasueshme me gjatësinë e valës, vrojtoi një dukuri sipas së cilës mbrapa çarjeve ose pengesave kemi përhapje të valëve. Nëse kam një burim valësh sferike, ku sipërfaqet e valëve janë sferike dhe në rrugën e tyre ato ndeshin një çarje, mbrapa çarjes u kam përsëri përhapjen e valëve, sikur këtu të kisha një burim tjetër sferik. Apo nëse kam një valë plane dhe kam një çarje, shikoj që mbrapa çarjes kam përhapjen e valëve sikur të kisha një burim sferik. Pra, në këtë rast, dukuria e difraksionit është zbuluar prej Hygensit dhe Hygensi mbështetet në shpjegimin e këtyre dukurive në dy pohime të tij, të cilat thonë: çdo pikë e frontit të valës vepron si një burim I ri valësh elementare dhe mbështjellësia e jashtme të gjithave fronteve të valëve elementare përfaqëson ose jep një burim të ri valësh. Është paraqitur këtu një valë ku frontet e valës janë plane. Atëherë, nëse unë di drejtimin e përhapjes së valës dhe frontin e valës në një çast të kohës, ne jemi në gjendje të ndërtojmë frontin e valës pas një kohe të. Dhe pikërisht, çdo pikë e frontit të valës që unë di, shërben si burim I ri valësh elementare. Gjatë një kohe të, çdo valë elementare të lëshuar prej këtyre katër burimeve të veçuara, do të përhapet dhe do të ndërtojmë valët elementare të dërguara prej tyre. Mbështjellja e këtyre valëve elementare është fronti I ri I valës. Pra, pa ditur burimin se ku është burimi I valës, mjafton të di shpejtësinë e përhapjes së valës dhe drejtimin e valës dhe unë mund të ndërtoj frontin e valës, kur frontin e ri të valës kur ai është I rrafshët. E njëjta gjë ndodh edhe kur frontet e valës janë sferike. Nëse di frontin e valës në një çast të, drejtimin e përhapjes së valës dhe shpejtësinë e valës, atëherë po të marr disa pika të frontit valor që di, që janë burime elementare valësh, të ndërtoj valët elementare të lëshuara nga këto pika të dalluara gjatë një kohe të, ku rruga që bëjnë ato është vëher të, mbështjellja e këtyre valëve jep frontin e ri të valës pas një kohe të, që përsëri unë mund të ndërtoj mjafton që të di drejtimin e përhapjes së valës dhe shpejtësinë e valës. Sigurisht që kjo është për valët mekanike, por është për çdo lloj vale. Kur vala ndesh në rrugën e saj një pengesë ose një çarje, që në rastin ton çarja është shumë e madhe, atëherë mbrapa pengesës nuk kam përhapje të valës. Kam valë vetëm në çarje kur përmasat e saj janë shumë të mëdha se gjatësia e valës. Ama kur në rrugën e saj vala ndesh një çarje të krahasueshme me gjatësinë e valës, shikoj që edhe mbrapa pengesës, që këtu nuk isha, kam përhapje të valës. Kemi të paraqitur dhe intensitetin, se si ndryshon. Këtu kemi vetëm në zonën që kemi valë, ndërsa këtu kemi në të gjithë zonën ku përhapet vala. Si shpjegohet kjo dhe çfarë ka ndodhur në vetvete? Pikërisht, dukuria e difraksionit ose dukuria e ndryshimit të drejtimit të përhapjes së valës. Pra vala duhet përhapej në këtë drejtim, ajo përhapet dhe në drejtimet e tjera. Dukuria e ndryshimit të drejtimit të përhapjes së valës, kur ajo ndesh në rrugën e saj, çarje ose pengesa të krahasueshme me gjatësinë e valës, quhet difraksion I valës. Pra nëse kjo çarje që në rastin ton është e vërtet, është e krahasueshme me gjatësinë e valës, kemi difraksion. Si shpjegohet difraksioni nga parimi I Hygensit? Duke zmadhuar këtë çarje, marrë në të disa pika, se çarja sa do e vogël që tjetë është një bashkësi pikash, se cila prej këtyre shërben si burim elementar valësh, ndërtoj valët elementare të se cilës prej tyre pas një kohë të, dhe mbështjellja e tyre do të më japi valët e lëshuara nga, pas një kohë të lëshuara nga të gjitha pikat e burimit mbështetur tek parimi I Hygensit.
A e vrojtojmë në dukurinë e difraksionit tek valët zanore? Sigurisht që e vrojtojmë. Ne kemi thënë që valët zanore I kanë gjatësitë e valëve nga 15 mm deri në 15 metra. Të gjitha hapësirat tona të jetës së përditshme janë të lidhura me këto përmasa. Kjo është arsyeja që kur një makinë kalon kthesën e rrugës dhe ne nuk e shikojmë dhe ajo ka hapur muzikën, ne dëgjojmë muzikën e saj, po ne dëgjojmë edhe zhurmën e saj. Nëse ne kalojmë nga një dhomë, nëse ne jemi në një dhomë, ne dëgjojmë bisedat e dhomës tjetër, sepse dyert, dritaret kanë përmasa të krahasueshme me gjatësinë e valës, prandaj valët zanore difraktojnë. Kështu që në jetën tonë të përditshme, po thuajse ne nuk njohim pengesa për sa I përket valëve zanore, për shkak të ndryshimit të drejtimit të përhapjes së valëve zanore, sepse çarjet dhe pengesat janë të krahasueshme me gjatësinë e valës. Difraksioni vërehet tek dukuritë dritore. Pra nëse kam një çarje të krahasueshme me gjatësinë e valëve të dritës, së dukshme, drita e dukshme është e rendit 10 fuqi minus 6 minus 7 metra, kështu që ne do të marrim dukurinë e difraksionit, ku dukuria e difraksionit ndryshimi të drejtimit të përhapjes së valve bën të mundur që të kemi zona që të jenë më të ndriçuara dhe më pak të ndriçuara. Nga ana tjetër, edhe rrezet e valve që nuk dëgjojnë nga veshë njeriut, difraktojnë. Po si difraktojnë? Me qënë se radiovalet kanë përmasa gjatësit e valve të tyre janë të gjata, kjo do të thotë që kondrinat dhe malet nuk janë pengesat të paka përcyshme, prandaj valet përhapen. Kjo është arsyeja që dhe mbrapa kodrave, nëse kemi shtëpi banimi ose qëndra banimi, një valë zanore e një stacioni dëgjohet. Por mikrovalët me të cilët punojnë stacionet, punojnë telefonat, të cilat I kanë gjatësitë e valëve, I kanë të rendi deri në 10 cm, nuk difraktojnë kollajt, prandaj për to duhet ketë burime përforcuese. Edhe valët e televizionit në përgjithësi janë valë të shkurtra dhe këto kërkojnë që të ketë burime përforcuese, prandaj kemi antena në zonat caktuara që bëjnë të mundur përhapjen e valëve, meqense më shumë prej këtyre valëve përhapen në vijë të drejtë. Kalojmë në një dukuri tjetër që ka të bëjë me pasqyrimin dhe përthyerjen e valëve. Kur një vala bie në kufilin darës të 2000 disëve, një pjesë e valës pasqyrohet, kthehet në mjedisin e parë dhe një pjesë tjetër përthyet. Si ndodh pasqyrimi dhe cilat janë ligjet e pasqyrimit? Nëse P që është sipërfaqja ndarëse 2000 disëve, A1A dhe B1 BC janë dy rreze vale. A1B1 dhe AB janë dy fronte vale. Quaj qast të barazi me 0, qastin kur rrezja A1A ka prekur sipërfaqen PQ. Pra, në këtë qast, kur rrezja A1A ka prekur sipërfaqen, ajo do të pasqyrohet. Ndërkohë që rrezja B1B do dhe një farë kohe që të bëjë rrugën B1C. Gjatë kësaj kohe, vala në pikën A do të pasqyrohet. Në bazë të parimit të Hygensit, pika A si pikë frontit valor, duke ditur shpejtësinë e përhapjes së valës dhe kohën që I duhet valës nga B në C, ndërtojmë mbështje valën elementare të lëshuar nga burimi elementar A. Këtë mund ta bëjmë për çdo pikë midis A-s dhe C-s. Mbështjellja e këtyre valve është gjë tjetër tangentia CB, që është fronti I ri I valës. AD-ja është rreze vale ose drejtimi I përhapjes së valës, që e dim që është pingull me frontin e valës. Prandaj AD-D1 do të jetë rrezja e pasqyruar. Duke hequr normale në pikën e rënies, caktoj këndin midis rrezes së rënëse dhe normales e shënoj me I dhe shkëndi I rënies. Këndi MAD1 është këndi I pasqyrimit. Shikohet që këndi rënies dhe këndi pasqyrimit janë të barabarta. Për rrezën B1 BC, pas kohës T, duke hequr normalen, rrezja e pasqyruar në të njëjtën mënyrë do të veprojë. Prandaj themi që rrezja rënëse, normalja në pikën e rënies dhe rrezja e pasqyruar ndodhen në planin rënës ose në rafshin rënës. Këndi rënies dhe këndi pasqyrimit I dhe rëprim janë të barabarta midis tyre dhe këto përfaqësojnë dy ligjet e pasqyrimit. Po ligjet e përthyerjes, XY është sipërfaqja ndarëse 2000 disëve. A1 dhe B1 janë rrezet rënëse. Duke pranuar që shpejtësia e valës në mjedisin e dytë është më e vogël se shpejtësia e valës në mjedisin e parë,
qast të barazi me 0 marë qastin kur resja A1 ka prekur si përfaqen ndarse. A, B dhe A1P janë frontet e valës, pingull me reset e valës. Pas këti qasti që unë e quajta filestar, vala do të kalojnë në mjedisin e dytë ajo e pikës A. Rruga që bën vala në një kohë T, ku me T do të shënoj kohën që i duhet valës për të ardhur nga B, nga P në B1, do të jetë A1R, e cila do të jetë e barabartë me shpejtësinë V2 herë këtë kohë T. Ndërkohë që P B1 është më e madhe se shpejtësia V1 është më e madhe. Prandaj vala elementare e lëshuar nga pika A1 ka reze më të vogël. Po të bashkoj B1-shin me R-n, që është mbështjellja ose fronti I ri I valës, pas çastit T që I duhet valës nga P të vinë në B1 rënse dhe nga A1 të vinë në R të përthyer, atëre rezja A1R që është pingull me frontin e valës është rezja e përthyer. Këndi është R dhe është më I vogël se këndi I dhe ligjet e përthyerjes janë rezja rënse. Normal janë në pikën e rënjes dhe rezja e përthyer ndodhen në të njëjtin rrafsh dhe sinusi këndit të rënjes mbi sinusin e këndit përthyerjes është V1 për mbi V2 kur janë shpejtësitë e valës në këto dy mjedise në 2-1 ku në 2-1 quhet tregusi relativ I përthyerjes së valës së mjedisit të dytë në lidhje me mjedisin e parë. Si pasqyrohet dhe përthyet vala që bie pingull në kufirin ndarës të dy mjediseve. Me boshjell kam shënuar valën në rëndëse që bie pingull mbi këtë sipërfaqe ndarëse. Këndi rënjes 0 grad, me jeshile është rezja e pasqyruar, këndi pasqyrimit po 0 grad. Rezja me të kuqe është rezja e përthyer dhe këndi përthyerjes është 0 grad. Pra, në këtë rast, kur një rezë vale bie pingull në kufirin darës të dy mjediseve, këndi rënjes është 0 grad dhe I pasqyrimit dhe I përthyerjes është po 0 grad. Si ndryshon gjatësi e valës e landa një, në qofë se vala kalon nga një mjedis me shpejtësi V1, në një mjedis tjetër me shpejtësi V2 të ndryshme nga V1-shi, flasim për të njëjtën gjatësi vale. Me që flasim për të njëjtën, më falë, flasim për të njëjtën valë, me që flasim për të njëjtën valë, frekuenca nuk ndryshon V1 për mbi landa 1, V2 për mbi landa 2, dhe gjejmë landa 2-shin, V2 për mbi V1, herë landa 1. Nëse shpejtësia në mjedisin e dytë është me madhe se në të parin, landa 2 me madhe se landa 1, dhe anasjeltas. Pra, vunë duke faktin që kemi përmëndur disa herë, që në qofë se kam një burim vale zanore në një mjedis, I cili përhape dhe në një mjedis tjetër, I njëti e njëta vale zanore, frekuenca nuk ndryshon. Pra, folëm sot për parimin e Hygensit dhe dy pohimet e parimit të Hygensit, për difraksionin e valëve si dukuria e ndryshimit të drejtimit të përhapjes së valës, kur ajo ndesh në rrugën e saj, pengesa ose çarje të krahasueshme me gjatësinë e valës. Folëm për pasqyrimin e valëve mekanike dhe për thyrjen e valëve mekanike për dhe ligjet përkatëse të pasqyrimit dhe të përthyerjes. Ju faleminderit për vëmendjen. Milutakofshin.